Biden u kritikua për 10 minutën e parë, 10-15 minutët e para, sa që disa komente dhe opinione ishin që nëse dikush e hapte televizorin pa parë, do me thëmë, pa parë këto 15 minutët e parë, më mendojnë se Biden ishe shumë mirë. Nërkohë që ata që kanë parë vetëm 15 minutët e parë dhe kanë fikur televizorin, mund mendojnë komplet të kundërtën që ishte një dizavantaj të skajshëm. Pranisja. Edhe vetë të zëvëndës presidentja Harris pranoj këtë gjë, tha që ishte diçka e dukshme, por konsideroj që e rimori vetën rrugës dhe mbylli në mënyrë shumë të mirë debatin presidenti Biden. Pra. Ndërkohë që Trumpi ishte më tepër në mbrojtje, u mbrojt ndaj akuzave që ju adresuan nga Biden, është për të thënë që të dyja palët përdorën argumentat që kanë përdorur deri tashin fushat. Nuk kishin një kartë, një as në mëng që e nxorën apo një lepur nga kapela magjistari për ta nxjerrë këtë debat, thjesht ripërsëritën, rithjeksuan edhe një herë ato që kanë thënë në çdo debat, në çdo qasje që kanë patur gjatë fushatës aktuale. Mos vjen ndoshta kjo edhe nga fakti se të dy janë të provuar, njëri është në detyrë, tjetri ishte para 4 vjetësh në detyrë, pra. Po, shiko, të provuar, ishte edhe Obama që bëri dy mandate, por shumë president tjerë që kanë bërë dy mandate, pra kjo nuk është fakt për të... Asin në mëngë dhe çfarë mund të sjellin. Me aq këshilltar dhe stafe fushate që kanë nga më të mirat në botë, nuk mendoj se do të mungonin këto të tilla apo të kishin. Po mendoj se ishte kalkuluar që të ishte qetë në këtë fazë. Trumpi u mbrojt ndaj akuzave që u drejtuan nga Biden, akuza që dihen botërisht sikur janë ato çështje civile për të cilët ai është dënuar me pa, New York, në disa gjykata dhe që për çudi, domethënë jo për çudin ton si shqiptar, ai nuk i mohoi sepse jemi mësuar që mbase me politikën ton kur gjërat janë me ndime gjykatash të hidhen poshtë duke pretenduar gjëra të caktuara. Ndërkohë që Trumpi në asnjë moment kur u atakua për dënimet e gjykatës nuk i vuri dyshim këto të fundit, thjesht tha që ai nuk ka bërë asgjë të gabuar. Ndërkohë që Biden ju kthyet duke i përmendur faktin se nga ana morale jesi një mace rrugësh, pra që në Shqipëri mund të përdorë qenë rrugësh pra, që për të gjetur fjallën paralelje në dur, kështu që debat pati i sulme personale, u fokusuan personale nga të dy palët, sepse dhe Trump ja ktheu duke i përmendur djalin e dënuar, që i tha duke qenë se është djali i dënuar dhe ti duhet të jepë dorëheqjen, nuk duhet të vazhdojmë në këtë post. Për është i dënuar për vepra penale, nëse nuk gaboj. Pra, asnjëri nuk mund të udhëheqi me shembull në debat. Ishte debati ishte goditë të poshtë brezit, pra le të themi që debati që kemi mësuar mos ndeshojmë në Ballkan, sulme mjaft personale, por mbas është kandidati Trump i cili e ka të paevitueshme që ta atakosh kjo pjesë, sepse është vërtet një president që është i dënuar, që ka vepra civile për të cilat është dënuar. Mbas një kandidat i tillë më parë nuk ka qenë dhe nuk mund të atakojë për këtë çështje. Prandaj edhe debati amerikan ka qenë mbasë më i matur, më etik, më ekuilibruar sepse kandidatët kanë qenë të tillë. Tani me këtë kandidat debati është ulur, e ka ulur pak nivelin. Po e nis me pikë.